Bashkimi Demokratik për Integrim në një deklaratë në rrjet shpreh shqetësim për mosrespektimin e gjuhës shqipe në faqet zyrtare të ministrive të qeverisë së Maqedonisë së Veriut. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim thonë se mungesa e përmbajtjeve në gjuhën shqipe në Ministrinë e Energjetikës, të Transportit, të Punëve të Brendshme dhe në institucione të tjera, përbën jo vetëm shkelje të ligjit për përdorimin e gjuhëve, por edhe përjashtim të qëllimshëm të qytetarëve shqiptarë nga qasja në informatat publike. Në disa raste janë ruajtur vetëm formatet e vjetra në gjuhën shqipe, të mbetura nga qeveria paraprake, por përmbajtjet konkrete, dokumentet dhe informacionet kryesore figurojnë ekskluzivisht në maqedonisht. Ky është një trend i rrezikshëm që shkon përtej neglizhencës teknike. Është politikë institucionale që kufizon përdorimin praktik të gjuhës shqipe dhe rrënon bazat e barazisë ndëretnike në shtet. Për më tepër, këto zhvillime vijnë në një moment kur bëhen përpjekje për të vënë në pikëpyetje vetë dispozitat kryesore të ligjit për gjuhët në gjykatat kushtetuese. Kur institucionet shtetërore fillojnë të injorojnë ose të relativizojnë një nga arritjet më të rëndësishme të Marrëveshjes Kornizë të Ohrit, përdorimi zyrtar të gjuhës shqipe, dërgohet një mesazh i rrezikshëm për të ardhmen e kohezionit shtetëror dhe bashkëjetesës ndëretnike. Ndërsa ndodhin këto procese të rënda, partnerët shqiptarë në qeveri janë zhytur në grindje të brendshme për kryetar të LEN-it, edhe pse secili me nga më pak se 1% mbështetje te qytetarët, dhe heshtin përballë kësaj goditjeje ndaj të drejtave të qytetarëve shqiptarë. Me këtë heshtje ata jo vetëm që e legjitimojnë këtë qasje, por janë bërë pjesë e problemit. Bashkimi Demokratik për Integrim i bën thirrje institucioneve të respektojnë ligjin dhe kushtetutën, të ndalojnë diskriminimin gjuhësor dhe të reflektojnë pasojat e këtij kursi. Shqiptarët nuk do të pranojnë të trajtohen si qytetarë të rendit së dytë. Barazia gjuhësore nuk është privilegj, është e drejtë, thonë nga Bashkimi Demokratik për Integrim.